34 vite, jo vetëm transformoi veten, jo vetëm të jetë partia më e madhe në vend, por ia ka dalë t'i shërbejë Shqipërisë me patriotizëm, të transformojë Shqipërinë që në fillimet e para të demokracisë, edhe sot, kur jemi kaq pranë Bashkimit Europian. Shumë faleminderit të gjithë familjes sonë të madhe për fitoren spektakolare të mandatit tonë të katërt. Një detyrim i ri për familjen tonë. Faleminderit çdo socialiste dhe socialist kudo në Shqipëri. Por faleminderit të gjithë atyre që dhanë kontributin për herë të parë nga diaspora. Kudo nga e gjithë bota erdhi mbështetja për Partinë Socialiste, për partinë e drejtuar nga Edi Rama, kryetari jonë, i cili na çoi në fitoren tonë 10. Fitore e cila na mbush me besim se jo vetëm do të ndihmojmë për fuqizimin e jetës politike në Shqipëri, por pa dyshim ky mandat do të jetë mandati i integrimit në Bashkimin Europian. Shumë faleminderit të gjithëve që jeni sot këtu dhe më lejoni që me duartrokitje të jap fjalën kryetarit të partisë, vizionarit tonë, i arkitektit fitores Partisë Socialiste në të gjitha këto vite. Kryetar. Përshëndetje të gjithëve dhe gëzuar ditëlindjen e 34 të Partisë Socialiste, juve që jeni këtu dhe të gjithë atyre që nuk janë këtu të pranishëm, por janë pjesë e pandashme e kësaj familje të madhe politike. Kjo është një ditëlindje që bëhet e veçantë si rezultat i faktit që vjen mbas një fitoreje shumë domethënëse të Partisë Socialiste, një fitoreje e cila vjen me një përgjegjësi më të madhe se asnjëherë tjetër për vetë faktin që u mishërua si rezultat i një mbështetjeje më të madhe se asnjëherë tjetër për Partinë Socialiste. Dhe padyshim që ne nuk i jemi frikur edhe sigurisht nuk jemi shmangur asnjëherë përgjegjësive që vijnë me fitoret dhe kjo unë besoj se është arsyeja kryesore pse ne nuk lodhemi së fituari, pasi nuk lodhemi së ngarkuari veten me përgjegjësi dhe së reflektuari mbi çfarë mund të bëjmë më mirë. E natyrisht që shumë gjëra duhen bërë me patjetër më mirë në kushtet kur kjo fitore është e lidhur me një mandat besimi të jashtëzakonshëm për të udhëhequr vendin dhe për të anëtarësuar Shqipërinë në Bashkimin Europian brenda kësaj dekade. Nuk ka arsye më të fortë dhe nuk ka edhe domethënie më të madhe lidhur me përgjegjësinë se sa ky objektiv, i cili është një objektiv sa i arritshëm, aq edhe tejet i vështirë për t'u arritur. Është një objektiv sa i afërt, aq edhe jashtëzakonisht i lidhur me sa shpejt ne do jemi në gjendje të përmirësojmë çka duhet përmirësuar dhe të përmbushim çka duhet përmbushur. Natyrisht që nuk kemi asnjë arsye për të mos qenë besimplotë. Kemi një skuadër të re. Me jo pak, po me 83 deputetë dhe më shumë se sa numri është përbërja e skuadrës, është harmonizimi i eksperiencës me prurjet e reja dhe është shpërndarja më e mirë se sa asnjëherë tjetër e peshës së përfaqësimit në çdo territor, që besoj unë i japin kësaj skuadre të re mundësinë që ta përballojë me sukses peshën e madhe që do të duhet mbajë në këto vite kur parlamenti do të duhet të bëhet shtylla kryesore e procesit të anëtarësimit në Bashkimin Evropian për vetë përmbajtjen që ka procesi. Nga ana tjetër, unë besoj që si rezultat i mirëorganizimit në të gjithë territorin dhe si rezultat i një beteje të bërë me shumë përkushtim në të gjithë territorin, kemi po ashtu edhe një skuadër mbështetëse jashtëzakonisht premtuese në të gjitha njësitë administrative, në të gjitha zonat ku Partia Socialiste është angazhuar gjatë gjithë këtyre muajve në mbështetje të grupeve të kandidatëve për deputetë. Dhe patjetër që vlera kryesore e kësaj skuadre mbështetëse janë burimet e veta njerëzore, ku ne do të duhet të qëmtojmë me kujdes për të identifikuar më të mirët e mundshëm dhe për t'i ngarkuar me përgjegjësi në një proces që do të kërkojë shumë angazhim në të gjitha nivelet. Procesi i anëtarësimit nuk është një proces thjesht i qeverisë apo thjesht i deputetëve në parlament apo thjesht i drejtuesve apo institucioneve qendrore të vendit, por është një proces i shtrirë në të gjithë territorin ku përfshihen patjetër edhe njësitë e pushtetit vendor dhe ku shumë nga detyrat që ka ky proces mbeten për t'u adresuar, por që të adresohen si duhet duan një kapital njerëzor goxha cilësor. Dhe unë kam shumë besim se ne nëse do të bëjmë gjënë gjënë e duhur në çdo hap dhe nëse do ta adresojmë këtë si një prioritet kombëtar të Partisë Socialiste, do të jemi në gjendje që t'i japim një forcë të madhe Partisë Socialiste në territor duke u mbështetur tek njerëzit më të talentuar, tek njerëzit më të përgatitur tek njerëzit më të përkushtuar. Dhe për të mos u zgjatur se nuk është as kongres, as konferencë, as asamble, por është një ditëlindje, dua të falenderoj të gjithë ata që janë këtu sot të ftuar dhe që na nderojnë me praninë e tyre dhe më zunë sytë dy, edhe Fatmirësisht sytë më vajtën nga njëri ekstrem në tjetrin, nga Frrok Çupi ke Ylli Rakipi. Frroku është më afër tribunës, Ylli është komplet larg, si për të thënë që unë erdha, po unë nuk jam me ju. Ylli, e dim që s'je me ne, po mos rri aq i distancuar se dukesh si dukesh si ata në ato pikturat e realizmit socialist që rrinin si në hije. Po po të falenderoja për praninë gjithsesi. Jemi shumë të qartë që s'je me ne edhe edhe pavarësisht se mund të rrish me Filip Çakulin prapë se prapë nuk bëhesh me ne. Dua të falenderoj edhe të gjithë ata që janë këtu përpara nesh, domethënë përpara meje dhe përpara shumë të tjerëve dhe që janë gjithmonë të pranishëm në këto. sebepe, por jo vetëm sebepe, janë të pranishëm edhe në jetën e përditshme të partisë sipas mënyrës dhe me energjinë e tyre. Edhe këtu dy ekstreme do marr Zyshe Artën, që nuk më ndahet, edhe që as nuk e diskutoja që sa të dëgjonte emrin do ta bënte fytyrën që ç'ke që më përmend emrin. Zyshe, ty shyqyr që të kemi. Edhe edhe shokun Gramos që nuk diskutohet që sa kohë do ta shoh këtu në oborrin e partisë, jam i sigurt që partia është në rrugën e duhur. Shqetësohuni ditën kur më të mungojë Gramozi në këtë oborr. Po atëherë s'do jem as unë, kështu që shifni e bëni. Ju falenderoj shumë që të gjithëve, edhe një falenderim të posaçëm për një falenderim të posaçëm për sekretarin e përgjithshëm, i cili si gjithmonë në këto raste ka veshur kostumin e dasmës. Shumë faleminderit. Edhe Faleminderit dihet në mbyllje të gjitha vajzave dhe grave që janë këtu të pranishme. Siç tregoi edhe 11 maj, siç tregoi edhe 11 maj, kush u mbështet tek vajzat dhe gratë fitoi. Faleminderit. Më falni, dua dua më falni, dua të bëj edhe një Falënderim të posaçëm për të gjithë ata që janë në prapavijë në kuptimin e e dukjes, por që janë shumë domosdoshëm për ne dhe që hapin dhe mbyllin derën e kësaj selie dhe bëjnë që të bëjnë që të jetë gjithmonë e bukur, e pastër, e sigurt edhe të ketë gjithmonë ngrohtësinë e tyre kur ne na duhet të vijmë këtu dhe t'i shqetësojmë. Shumë faleminderit.